Ta shi fisin, më të mirë kështu, ja shi fisin. Ja shi fisin më të mirë kështu, më të fortit, më të mirë. Ja shi fisin. Ha? Bravo e bra. Nikolini të kërkon. Okej, okay, O mos rajeni e shoku. Ku e Nikolini? Nuk është Nikolini lep, se rreni. O, po, qama Nikolini. Ty ma që Nikolini të shoku. Shkardhatat e internet. Jo e kër. Jo e shifni edhe tuja legena. Të kërkon Sami. Thuj Sami, ta dhe ma merkajnë gojt pra në ndritarin. Pra në ndritarin. Ha ma merkajnë gojt pra në ndritarin. Thuj Semit, hajde ma merkajnë gojt pra në ndritarin. Rëp, thuj kështu Semit. Ha ma kajnë pra në ndritarin. Me jo kajnë krejt poplit tem tut pra në ndritarin. Pasha Allahun. Kur ka Nikolini, o qona, shkoni Nikolini të rëbë. Shkoni Nikolini, hajde thuje, sa të të kërku Mojsia, o puk, shkuj pa. Sa vite ke pa qonin në Greqi, qoni jem Greqi o Kujtim Hoxha. Hajde o Kujtim Hoxha, hajde ta shi gjyshin edhe babën. Po djali jem është në Las Vegas, o të shifsha motrën, është u ba oficer policie, pavarësisht se e ka babën 35 vjeç. Është në shkollë me nota 10 për oficer policie, e ka si king, e kupton, o të shifsha motrën. O ta hangësha pidhin e grus. A në gjonë rrenat e semit Dubajt, o të shifsha motrën. Ti, Hoxha, ty ta ha pidhin e grus. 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 Ta ha në goj. Ta marr grun ta shim bythën. Pese a que se ausentó por seis partidos con esa rodilla izquierda hiperextendida. Y cuando regresó, se parecía más a Shkoni Nikolinit, hajde. Shkoni pak Nikolinit, se nuk i del Nikolinit. Oh. Tiene esa tendencia a ganar O Mojsi, a han, a man, man, kallzon drejt. con su juego. Pidhin e motrës tane. Ja, kisha hanë shkupi rëpt. Atë shifsha Serbin e nanës. Unë goja ime nga Viktor sot jam gjallë. Ti s'ke sha, nuk thash ashtë, thash se sha vetë. Unë kurrë një e gjamedin, që po tham. Unë sa të kam ymër, edhe më mësha nuk të qaj. Ja, ja, nuk shaj unë, s'jam legen atë zirë. Tani, thaj, Unë ja, ja. Gjë të medin. Ma, bo, si na të usha në di se nuk shaj unë shumë. Tani, Unë nuk po, për kokë, për kokë djemve nuk qaj edhe po më shajte. jam vdek, nana, po bash Unë të betova në djem se nuk futa për se ka komentu, ka komentu se në rëpqira po qan Viktorit, tash nuk po qan mu Viktori. Viktori nuk shan ty, as ato të sha, as ato të sha në gja. Ata janë motër Sa ka për borxhe Viktor, gjë vllajin tan. Tani, Unë ata bëj pyetje, ai tha mrama shoku, ke laj fijot, që moj si do dhe i ka kërku falje ti, kjo është rren, më ka kërku mu falje me Blerim Ramosën se njefti ka dhe kazinon në Zvicër, edhe më ka fut edhe Mirushin me më kërku falje, rreni. Rren vdekjet, rren në arkivol, rren kalamajt, rren fëmijët, unë s'kam punë me fshat jo, o xia, edhe i herë. Unë jam durat dhe njerëz viktima, edhe Olsen Zari që ra viktima ti, pavarësisht se kam folë në privat me ta, jam sqaru, edhe janë durat dhe njerëz viktima. Unë ju them largoni, se kjo nuk është problem që ka për të mbyllur, ë, lehtë. Edhe nuk du që të shkojë kush viktim, as nga njerëzit e mi, Më as do nuk shkoj viktim Viktor se s'jam. Po vlla, ato me diçka, s'kam çfarë me shku vlla viktim se unë nuk i afrona kur kujt nga ata, e të E kuptoj. di, po shi qa tha tani. Ai tha vllai, që moj si do dhe i ka kërku falje, kur një jetën e vetë. Po dhe me pas kërku falje, burrat kërkojnë falje dhe pranojnë. Amo Fotografojnë çunat, janë mrena çunat, se di ti me, po do ngjosh ti mas një muaji. Edhe hiku ky muhabet, ai dali spionoi, kur typi ai në raport Luga Fir, kam unë një letër për atë. A ka se s'kam ku me e zanë ku ndryshe, se aja spion policia, fotograf, e rretu spionu çunat. E t'ju bë fotografu, t'ja u shu drejtorisë policisë në Itali, Interpolit italian. Iku ky muhabet o ti meti sen, tani, unë ty s'kam as i borxh, as më ke, as shaj, vdek nana, po të ngju rrenat, e tha i Peqinci, tha dhe i fjala i lepri, gangster nga Peqini. Tha, a njef Mojsia, Mojsia njef Semin si ka shku ke hoteli mbrëmës edhe nuk doli për jashtë Ahmeti Sen. Rëpt e motër, i kam shku ke hoteli nuk doli. E kam me mesazhe ti sheh edhe ty as me këta, as me Olc Nazarin se kam harë bukë me kushnet e vet. Rëp. Unë kam pa një unë, s'ka pa një Olsi Nazari me kushet e vetë, unë prapë me Olsin, unë me ne që atë e shoh viktime, du me bo si vetët, e mira është mos me hi, a e di vetë o shokun, që se do mi isha grune, familjen, njerëz, dhe ty me ka doje. Po deri tani Olsi Nazari ka qenë mirë, se ka pa sha kush e shoku, edhe në rregull. Pastaj këta tjerë, Vëlla Olsi. A kupton. Ne? Po e, po, po e, unë nuk e di o shoku. A e di, tani në 4 të natës, ishna në live me Elin, doli nga live i hapi DJ Kobukun, me Albanin e me Quna të knu muzik, pastaj u fut ke ju. A di pse u fut ke ju? Që t'ju shaju nesët ju, po unë ty s'kam punë o vllai. Isi As kjerën qaf, as bil qaf, edhe kaq e më. Kaq e shumë. As bëj intriga, as t'kam bën privat. I gjash veta ka nejva, vish bishti i das. Tani kam i pyetje ju nga Kosova. Vi. Kur thot ti bishti i dajs, më thuja daj. Do me thënë, me e vu dikush emrin Daja. Në TikTok. A do të thotë që baba em i ka shi motrën atij ose baba jot? Për mi thënë daj. A e takon kështu? Daja, thot, bishti i dajs. I ka shoku se do famë tjerë, në 4 të natës, rratë kari. Me lyp lule, me mjekër, me bisht gjatë. Zë, ç'na ka gjënë? Me lule, me bisht gatat, do Me bisht, bishtin e gjatë të lyp lule me drë. A dikush është tu makari për kejtve, Viktor? Koza kurva. O bish, unë kozakun aty met, më ka sha mu. Po mos me që e kam falë kozakun, rë, pavarësisht se më ka kërku faljen privat 20.000 dhe publike. Iku ky muhabet. Unë kozakun nuk du me e sha aty met, se më dhemet. Ja Jo ta me them sha, ja them me sy. sha sikur. Ja ta them sy aty. Me më pa sha kush mu fmin, grun, si që kanë sha ati, unë met Hyseni edhe mejte e vorrave ja u kisha sha 8 milion njerëzve. Rëp, ata Ka kanë... dert, se ka ky dert, Viktor, kush e shan, ki Se ka, respekton. okej, se ka, po e kanë rënu. Ka njerëz të e diun. Njerëz të e diun, o ti met. Unë nuk do mi share. Nuk do mi share me djalin. Unë nuk do me share me njerëz të e diun. Unë do mu marrë me qata se më bëjnë intriga dhe më përndjekin. Unë sa kozaka, sa kaprolla logine, e sa shant merra, e bella, pa dham goj, me dham porcelani, rrifet mes makinës, dele bën gangsterin nesër, s'do mu marrë shoku. Po s'ka burr nënës i del, o met. Nuk e di le to, është shoku. Rëp, unë jam të pi aspirina, ka javë, që jam t'jau dal, jo mo ata është shoku. Unë s'jau dal do të rëpën. Shajnë, e ta shohim sa viktim ka me ra njani. Dhe ditë ne shtona me djali, ma e men qit fjalë, nëse njanit ma të famshmin Shqipnis nuk i heshen brek, nuk hi ma në TikTok. A nga mu, a nga dikush tjetër ma i fort s'di gjë. Po një ikën rëpt. Se di kush e ka. E ta shoh. S'ja ka blebe, Viktor, vë vllai tëm. Ma e, po mirë në rregull, ma e men ati. Ma e men, një javë. Unë ta besoj, o vlla, nuk është që ta Ma besoj. e men, ore, unë nështë s'bëj asnjë gjë kuj, nështë është një ma karder se mordi. Unë jam më i dobët jam met. Jam më i dobti, a kupton? Është në një ma karder se Muhammed, edhe do të dali. E ta shohim, ditë ditë ne shton, një më i famshmi shtu, nëse nuk zhvishet lakurisht mes qytetit të hinë kamë, e do shohim. Pastaj do shohim në një kush i del zot. Ore, unë nuk jam i fortë. Pala kush është në një ma gangster vllai. Nuk ja vlen, vlla. Ë? Jo, ja vlen të rre miletin, të rre milet, si thosht aja kam sha 4 muaj. Ai më ka përndjek mu 4 muaj nga mrapa, 4 muaj rrente ju e shumë. Edhe po, rrente ju mrama. Ju rrente ju me është deri në 48 orë të kapin emocionet. Pastaj flet tan ditën, siç është të flet sot. Jo. Tu rre, tu ba meme. Më kishte gatru me Martin Dodën, ka pa Aman men ati, Ahmet, kur patëm hi me klevin, pa dal mu njani, pa të shamuar, pa të shte njani. Ape. E pa të taku unë ata, shkoj e takoj vllajin tem, edhe nuk më shau mu, ai Martini. Unë e kam edhe një mu më pastaj, rëp të shtëpisë, ata edhe një më i prap. E di. Po, atë Martinin, edhe një më i prap, në e motës. Sa e kam Edhe ai që shaj, edhe ai që shaj ki musliman, pse pa temin? Po, atë sa ka emrin, si e ka emrin? Luigi në bish, unë e kam në Luigi në, rëp të motës. Luigi Markun, edhe o me djali. Pra, unë në bish me këta, ky kishte ba meme, të shqit, qesim ka thënë mu, o të shoj, ore, mund të shojnë, derisa ky ju jep lek, edhe ka mundësi, mi u shkruj, ta njerëzve nga mrapa, është bashkëpunues, o vllai. Unë i kam të regjistruar krejt në kamerë, janë nga shteti amerikan, nga gjitha, privat, si të dojë. E, kas. A pe, vëlla, serioz. E, e ka se çun. Ty Luga Firit, ti që thu jeta është e bukur, janë çunat në burg, nga Tepelena, ka 15 vjet, Meksik mrena, duke thënë jeta është e bukur. Po nëse ty ka me zgjatë shumë, moj e men, e do shikosh ti sa jeta është e bukur. E shikosh, po rratkari, po ti e pjedhoc më. Ti e mashtrus, unë e di edhe ku ke një në Itali e kanë e kanë, edhe ku ke vajzën ke Zogu i Zi. Po ti dile shajë legen, e të tregoj unë famën ti. Se do me fitu ti trena me një ka Kolumbia, tu fut çuna në burg. Po do e shofish, sa burri je. Në rregull. A ti Viktor, Viktor, a ti kush më dal mu llogaria, vëlla? Në. Ti tu po tall med. Ai ka qenë ka tret, shkërdhata, rren miletin e shkur. Kara, ka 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 goka. Jo, jo, po. Ure, ndre, ure shoku, ai të bëjë sa dojë, unë nuk i him bizneset atij. Po sa është ai me Interpolin italian, ja fus karin byth. Rëp të motrën, ai e di. Po mu më vjen keq për çunat, çunat nga e di ti Julian djali. Çunat që janë atje, aty Julian janë në burg, rëp. Është edhe vllai i Riolit nga Tepelena, është dënu 15 vjet ai, nga shta jeta është e bukur. Nga çunat dje që e dënuaj Meksik, kurse ky në, në, në hotel, në hotel, nga lekët e TikTokut. I paguj shqiptar hotelin o bish, jeta është e bukur, të shi pidh gabelesh. Na kupton ër. Por ju vazhdoni. Por s'ka gjë, po të njohin çunat. Po tash du me vet diçka ty Viktor. Urdhra. Sa je i sigurt që ke mund me qenë spion? Sa je i sigurt? Por atë natë që ka qenë ke shtëpia aty në çuna mu. Mos ja fut kot. Po e çuna, unë atë natë që ka qenë ke shtëpia aty në çunave në kat tretë unë kam qenë në kamerë me ata. Rëp. Unë kam qenë në kamerë më. E di pse e morën këtë? Jo. E morën që i afrun telefonin kështu për mi marrë këtë memorien e telefonit. Edhe e la telefonin e humi, shkoi e ndroj telefonin, bani sikur ma vjedhën atëherë. U tregu pjedhnane. E di qa bani ky shumë. Kur e morën telefon ata çunat për me shku mi marrë telefonin, mi afru telefonin për mi shkarku memorien, edhe u gatru me njerëzit në laqë të zije, gjë se ma vjedhën tuj. Ma pjedhnane erë, aja kurvë, 53 vjeç, pa gru, grun e ka, me gjithë mike Zogu i Zi. Telin edhe lule me hare shkon tu kap pidha gabele t'ju fut llapen në gojë te e pa vajzat shqiptare po ju një nanë shima popull nanë A Mojsi, a Mojsi, a ka mundësi me ta thonë diçka? Urdhro ti. Unë kam shok, kam vlla, edhe nuk bi hasha për kurrë kuptimin e fjalës për shoqërinë që kam me ty. Okej. Du me sqaru diçka, se e sqarova në live temin, unë jam 43 vjeç. E kena eksperiencën, kam një background, si unë nuk jam një tiktoker, si unë as e shes as e blej vete. Je ti m'njef, kush m'njef, m'njef shumë mirë. Unë jam të një shumë gjana, si janë të na paragjyku, mu të parë në një vetën si paragjykus, pse këta rrinë me filanin si shanë. O njerëz, ne në fes, shoqënia, ka i, Në ka i, kusha, nale, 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 Nikolin. Pret, pret, nale, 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 nale. Pret, pret. Një të një me mu që shanë Mojsia, Mojsia nuk shanë Ja, ja, pret pa, po më lënë zgjat. Ja, nale, nale, nale. A po më lënë flas i shi sharë. Ja, nale, nale, kretër, nale, kretër. Nale, kretër. Me Mojsina, Nikolin, Mojsi Doda nuk shanë. Ti mund dal ish nga live tani nuk hy ma unë prap du si shok. Nuk hy. Po nuk e kam për këtë më lënë flas o porë, si si si. Ne ne të folë deri në fund. Ne shan Nikolin Doda nuk shan Mojsia. Na la me, sa të folë me, se nuk jam fëmijë. Mojsi Doda Nikolin nuk shan, nuk e ka live-in me shame, është djalë me kulturë, është djalë me sedër, s'ka pre e kanë besë në herë. Mojsia, po më lënë me foli që isha rëp. Jo, jo, i se kë nuk du me në gjukë tash, me sha shan ti, me sha shan meti, Po me sha shaj shan unë, ton. po. Shaj unë. Unë do Po ja du me si dhanë motrën, diçka, me, po, me, me po. Unë sen, du me dhanë një mesazh, me o mirush, me mirush o Nikolin, me që ata byth shira që janë atje, ja u fus karin goja dhe hirit kanë atje, qatë dësh, o vlla, për mu, pa ja u problem derdh mu në goja flas, o Nikolin, ja u derdh në gojë, Ore, ja se u la derdh me në gojë fut edhe në hirit, fund, si kam o, shku ja ke shpia, e në dytë nuk. Pa bën qatë dësh, o vlla, va jeta jote bën Dush edhe kur ke një o Nikolin djali me ata çunat, se unë s'kam hi, vetëm unë e Jeli s'kena hi, kur ke një s'kena thënë gjë sepse kanë qenë shok për bashkë. Nuk nal kush. Atë kam thënë një herë mos rri me mirush. As i herë, as nal kush mu me nejt Unë unë prapë të dua shok. Unë unë prapë të dua Nikolin. Me nanë e motrën. Unë njëjtë jam Moj si më Doda falë, nuk zotni. shan kanë. Moj si Viktor. Doda nuk shan O, kanë Viktor. pa i ranë qa. Pse s'shaj ty, pse Viktor. s'shaj Meti? Urdhra, O Viktor, urdhra. nuk nuk e ngjove Nikol Nikolini deri në fund o vlla. O Zia, edhe ja, unë o ti nuk jam njeri pa njeri, o Met. E kupton. Unë Nikolinin, unë 100 herë jam ngatru me Nikolinin. Okej, a do me të vetë diçka, a do me të vetë diçka, ta bëj një pyetje. Ti Nikolin mos e fut veten ngatërresë për ne. Unë e kam da menën me vdekë Nikolin. Nuk ma ka. Unë nuk e fus më se s'kam boj me kërkanin, o Viktor. Po Viktor, një shok i keq. Shumë mirë, shumë mirë. Mos na thuj ne këtu. Nëse s'do me hi, unë nuk mërzitem ty Nikolini. Po në hi me ty, ma dhe, unë këtë jam të dhanë me kuptu, pa ti i Te mos e ka bërë buk. Ti ish të mërë birë. Kush është këtu? O, o Viktor, a me thonë tani Po na... jam të të Nuk është këtu më si do, da Nikolin. O Mojsi, le të mos e dëgjoj zet mua, më. por se O ta du Nikolin, mos e. O, ja nuk du me gju, nuk du hiç rrep të motë. Hiç me gju. Nuk du me gju kërkan. S'du Okej, e shoh, po dal- shaj ti sa po dal du s'du. Po dal, po dal Okej. ke du fort. Ba. Ja, unë nuk du me gju ty, ti më shaj sa du, çka kam me të bë. S'du e shoh. O Viktor. Unë tani që atom ti Nuk mos du e shaj. shoh. Unë nuk ta mas gjë më. S'ka nevojë më- sa të sha moj si do, da vëlla. A do Kanë me sha sha, mota, shaj, kanë sha vëlla. mram ke lefjot. Ore me drejtë e ke, shaj vëlla, ç'a të thon tani me? Ishin je. Jo, jo, Kam unë bërë s'jam një desh qartë. live me ty, unë jam do të... Jo, jo, Omet, Omet, mu më kanë sha me ty mram. Omet djali, mu më kanë sha mram me ty, unë s'jam të sha në live-in ta. Me ty, unë nuk jam të sha me ty. Rëp. Nuk jam djalë. Mu më kanë sha mram, Omet, ke live jot, unë live.